zgjidhje. Vrasja nuk është zgjidhje. Vrasja është zgjidhja më e keqe. Vrasja është e para vret tjetrin, po vret një farë mënyre dhe veten, se do rish me vitet të Ranburg nëse vajza s'ishte dakord me babain, mund të largohej, mund të shkonte në Itali, të emigronte së bashku me vllain, mund të shkonte gjëja parë. Shkoni dhe denonconi në polici, shkoni dhe denonconi në prokuri, shkoni përdorni të gjitha hallkat normale të shtetit përpara se të shkoni te një veprim ekstrem i cili nuk merr vetëm jetën e viktimës, por jetën e tre fëmijëve që sot do hyjnë në një kalvar gjyqesh dhe dënimesh që Zoti e di se kur mund të përfundojnë. Merin, disa detaje më tepër. Sa i takon asaj se çfarë dyshon policia dhe pse vesh me akuzën e autorit Hysen Metën, është fakti se pikërisht 25 vjeçari ka çuar grupin hetimor tek arma e krimit e cila formoi dhe puzzle-in për zbardhjen e kësaj ngjarje. Po, fillimisht 19 vjeçaria ka pohuar se armën dhe gëzhojat i kishte hedhur në zonën e sektorit Rinia, aty ku tregonte se kishte braktisur dhe automjetin, por nga provat e grumbulluara grupi hetimor me krye prokurorinë e Durrësit dhe policinë e këtij qyteti kanë bërë të mundur që këto deklarime dhe provat që administronte të përplaseshin me njëra tjetrën. Them përplaseshin për vetë faktin sepse hartimi i planit, zoti do tha që është bërë me plan, rezulton që është paramatoresk. Po, edhe fakti me detaje të shumta që edhe fakti që është larguar automjeti nga banesa ku është regjistruar ngjarja për në zonën e sektorit. Rruga është gjithë kamera, gjithë kamera dhe bën përshtypje dhe kjo ka vënë në dyshim grupin hetimor në momentet e para se ngjarja nuk është kryer vetëm nga 19 vjeçaria, vetë fakti se automjeti i viktimës ndiqen nga një tjetër automjet i cili është përfshirë në këtë ngjarje pa dënimin e personit që ja ka dhënë Hysen Metës konkretisht dhe që e ka pohuar këtë gjë përpara oficerëve të policisë. Dhe të vënë përpara këtij fakti, pra kur Hysen Meta ka treguar për vendodhjen e armës krimit, e cila ishte në një zonë kënëtore fare afër banesës, ka bërë që ai të vishet me këtë akuzë, por bazuar dhe në dëshminë e dytë të dhënë nga Hygerta Meta. Duhet thënë Blendi se është kryer një punë mjaft bindëse ndaj 19 vjeçares, qoftë nga ana e prokurorisë, por edhe nga ana e policisë. Zoti Hita ka qenë së bashku me prokurorin. Zoti Hita thotë se ishin shumë të qetë, shumë të qetë edhe në momentin e parë. Kanë qenë të qetë. Nuk kanë pasur alarmin e një personi që i është dukur një person i afër dhe zbatën e tij. Kanë qenë të qetë, madje në momentet e para është bërë edhe filmimi të gjithë deklarimeve që ka dhënë 19 vjeçaria për të parë nëse ajo do të qëndronte edhe në një moment të dytë atyre deklarimeve, por në momentin që janë rikthyer në vend gjarje dhe kur e reja është futur në ambientin ku është kryer edhe krimi i rënd dhe ku i është bërë me dije se është gjetur një prej gëzhojave të cilat ajo pretendonte se e kishte hedhur në zonën e sektorit të Rinia, që u gjet, ka qenë momenti që ajo është thyer sërish dhe ku ka treguar se gjithçka që ka thënë dhe ka deklaruar më parë ka qenë e pavërtetë. Nga ky moment më pas ka treguar dhe ishin se vendosur nën përgjim fëmijët, të paktën nga informacionet që un kam nuk ka rezultuar një teknikë e tillë, por është kryer kryesisht me bindje për treguar dhe duke i vënë përpara provat në automjetin e viktimës, në sedinin e pasagjerit është gjetur dhe një fije floku i cila është çuar për ekzaminim, çka dyshohet se mund t'i ketë rënë edhe një prej fëmijëve për cilën Hygerta Meta ka treguar se ky automjet, pra automjeti i viktimës është çuar në sektorin Rinia nga vëllai i vogël Amarildo dhe më pas me automjetin tjetër i cili shfaqet edhe në pamje filmike ka qenë pikërisht autori i kësaj ngjarje Hysen Meta, të cilët janë kujdesur për të fshehur krimin e regjistruar. Po, edhe deklarimi tyre që babai është dukur në datën 10 kur automjeti ka dalë nga shtëpia në datën 11 tregon një mospërputhje, një mosrakordim. Për pjesën e automjetit në momentet e para nuk ka patur një pretendim, por jo, nuk ka pasur pretendim, po që automjeti ka dalë me 11 nga shtëpia dhe fiksohet në kamera. Kur ata kanë deklaruar që me 10 është dukur babai, por në deklarimin e parë kanë treguar se babai datën e 10 shkurt është larguar për në ambientet e punës së tij në një parking automjetesh në zonën e Shënavlashit dhe në mbrëmje kur ka dalë nga banesa nuk është kthyer më. Pra çka mund të lindte dyshimet se ai pasi ka përfunduar turnin në orët e para të mëngjesit i larguar me makinën që shkonte në punë drejt sektorit të Rinia, por ato se çfarë ka grumbulluar më pas policia kanë çuar në këto dyshime të tjera. Pra, momenti që është gjetur automjeti tip Citroen më datë 17 shkurt, ka qenë pika e kthesës për grupin e timor dhe ku është përkufizuar kjo ngjarje si një ngjarje e pastër kriminale. Kriminale brenda. Po, taku. Ka qenë Fatmir Meta, kushëriri i Plum Metës, djali i Xhaxhait, ai i cili edhe motra viktimës së përmend. Ai i cili ka sinjalizuar i pari
dhe ka konstatuar se Plumbmetës diçka i ka ndodhur. Ishte njeriu më i afërt në komunikimet e përditshme me të, të shtunën kanë humbur kontaktet Plumbmeta, të dielën kishin lënë që të blinin një lop. Ndërkohë të dielën nuk kishte është përgjigjur në telefon, është shqetësuar, ka telefonuar vëllain e Plumbit Ramazanin dhe i ka thënë e ke parë gjë Plumbin se duhet të blinim lopën dhe po. Po. Nuk 2-3 ditë ka që e kanë parë, i ka thënë. Të hënën kanë telefonuar djalin, sepse i binte vazhdimisht numri dhe numri dilte i fikur. Kanë telefonuar Hyseni dhe ai e dha dhe një intervistë sot dhe tha, isha unë që shkova në shtëpi, e mora në telefon të hënën, e keni parë babin, nuk dim gjë se ku ka ikur. Të martën pastaj tha, jemi mbledhur bashkë me vllajën e Plumbit dhe i kemi vajtur në shtëpi. Në shtëpinë ka dalë Hyseni dhe djali tjetër, dhe bënin sikur s'dinin asgjë. I kemi detyruar ne që të bëjnë denoncim dhe i kam thënë tha, mos i ke bërë ndonjë gjë Plumbit. Sepse sipas ti kishin një lloj kontradiksioni Hyseni me babai. Sipas ti nuk ka dalë për të komunikuar me ta, as me vllajën, as me të bashkëshortja, dhe është ai i cili i kanë insistuar gjatë gjithë kohës. Vëllai i Plumbmetës na thot një gjë tjetër, nuk e di nëse më konfirmon zoti Itaj, na thot që mua thot më ka sinjalizuar Hysen Meta për gjetjen e makinës me datën 17, thot. Dhe kur kam vajtur në vend ngjarje ka qenë Hyseni ai i cili më tha, "Xhaxhi, ja ku është makina." Fal, ju keni intervistuar dhe bashkëshorten e viktimës. Po. Çfarë thot ajo? Bashkëshortja flet për dhunë. Dhunë fizike ndaj saj që në momentin që është martuar, dhunë të cilën e ka duruar gjatë gjithë këtyre viteve në mënyrë sistematike, nuk flet për dhunë psikologjike ndaj fëmijëve, por jo për dhunë fizike, dhe si pasaj nëse do e denoncohen të këtë dhunë, mund të rezikonte, po e citoj se ju e keni deklaratën aty, po e kam, po. Që ai mund të lirohej dhe mund të avriste. Po kjo bie ndesh me dëshmin që pa, kemi dy punata e saj me kunatën, me vllajën dhe me djalin e Xhaxhajt, të cilët thonë që tre fëmijë të organizojnë një plan, të paktën dy prej tyre, se jemi të sigurt, nuk e di. Dhe që mpas 4 vetat të organizojnë një plan dytë për të zhdukur gjurmët e krimit, është një pikpyetje shumë e madhe që i kalon për masat e një krimi normal. Se do duat të flasë me psikologët dhe me... Dhe ajo që unë mundohat të kuptoja është motivi se ne me gjithë se sot jemi...